Kthehemi sërish drejt për së drejti në studion e ABC Live. Më është bashkuar në këtë moment e gazetari investigativ Artan Hoxha. Tani përshëndetje dhe mirë se vjen. Përshëndetje. E nisim ndërkohë me zhvillimet e fundit. Ka pasur një takim ndërkohë me SPA, kreu i prokurorisë së posaçme zoti Kraja, ka qenë i pranishëm, po me antimafian italiane, mëngjesin e sotme, paraditën e sotme, një konferencë të përbashkët për shtyp. Dhe ne patalidhe me kolegun Ermal Via që ndoqi nga afër këtë konferencë, nisur nga çfarë deklaronte antimafia italiane në kuadër të bashkëpunimit që kanë autoritet me njëra tjetrën, kryesisht kur bëhet fjalë për trafikun e drogës apo për krimin e organizuar. Bëri përshtypje diçka në këtë takim, nga sa u tha, dolën detaje të reja apo? Në fakt ishte një takim i organizuar nga ambasada italiane në Shqipëri. SPAK-u dhe kryesisht pjesëmarrës ishin studentët e Fakultetit të Drejtësisë, pra juristët e arshëm, dhe më tepër duket si një takim që donte të motivonte gjyqtarët apo prokurorët e arshëm, dhe për më tepër të jepte atyre modelin që ata duhet ndjekin për të përballur me krimin. Sigurisht që ishte interesante edhe fakti i pjesëmarrjes në nivel shumë të lartë nga prokurorët e antimafisë italiane, po ashtu prokurori i Romës, dhe nga ana tjetër që drejtuesi i ende në detyrë i SPAK-u në Shqipëri, zoti Kraja. Sigurisht mes deklaratave të tyre ishin interesante pjesët që ata flisin kryesisht për nivelin e krimit organizuar sot, në të gjendje të krimit organizuar sot. Bashkëpunimi midis institucioneve Shqipërisë dhe Italisë, kemi parasysh që antimafia italiane është një nga strukturat më të forta në botë në luftën kundër krimit organizuar, pra jo thjesht në rajon, po është një nga agjensitë më të njohura në botë me një reputacion jashtëzakonisht të madh në nivel ndërkombëtar. Në nivel global, ajsa mjafton të kujtoj që në vizitën e fundit që kisha dhënë në Kolumbi dhe në Panama, të dhënat mbi grupet shqiptare ishin kryesisht të dhëna që kishin shkuar atje nëpërmjet DEAS, pra Agjencisë Antidrogë Shtetit Bashkuar të Amerikës, dhe nëpërmjet antimafias italiane. Këto janë dy strukturat, sidomos për trafikun e drogave të forta, që janë dy strukturat më të organizuara, më profesionale, dhe më të sukseshme deri sot në luftën kundër krimit të organizuar, kryesisht trafikut të narkotikve dhe të kokainës. Pa dyshim që mesazhi që tha zoti Kraja ishte që krimi organizuar shqiptar tashmë është rritur në 3 kontinente, që shqiptarët kanë shkuar në vendin e origjinës, pak a shumë është një gjë që ne po e themi vazhdimisht. Po kjo ka ndryshuar aktivitet kohët e fundit, çfarë nuk kupton? Po tani ka ndryshuar aktivitet. Është e vonuar si informacion, sepse ne besoj vetëm këtu sa herë kemi thënë dhe u mboll të kujtoj se kë kam takuar në këto vende dhe di fare mirë se deri ku i ka gjurmuar prokuroria e krimit të rënda përpara se SPAK-u është çik më vonë dhe SPAK-u është ende i zënë me ca dosje të tjera dhe nuk ka arritur. SPAK-u është akoma duke marrë me të vjetrit, nuk ka hyrë tek ky niveli i ri i krimit të organizuar dhe këto elementët e rinj që tashmë e dominojnë krimin organizuar shqiptar. Dhe ajo që do të përndishme vëmëndin, në fakt, ishte reagimi italianve, po ta folëm për pjesën e tyre. Italianët kanë kohë që thonë tashmë që grupet e krimit organizuar shqiptar tashmë kanë marë aktivitete të cilat i bënin më përpara organizatët mafioze italiane. Ndrangheta, Camorra, Sacra Corona, pra janë aktivitete, jo stafetën, po janë aktivitete të cilat organizatat italiane janë tërhequr, fillimisht ja u kanë dhënë shqiptarëve për t'i bërë si nën kontraktor të tyre, dhe më vonë shqiptarët kanë dalë si operator më vete. Pra sot ne kemi organizata shqiptare të cilat e bëjnë aktivitete të trafikut ndërkontinental, të cilat më parë bëjnë organizata italiane dhe i bëjnë më vete. Pra në fillim i kanë marrë si nën kontraktor të tyre, pra si furnitor pastaj të organizatave italiane, dhe më vonë, kur ata janë fuqizuar, kanë krijuar lidhje të reja, ata kanë spasuar dhe aktivitetin duke lëvizur nga Italia në vendet tjera të Bashkimit Evropian, edhe për një fakt tjetër, sepse antimafia italiane është një strukturë shumë e fortë dhe shumë problematike për krimin organizuar, dhe duke po të parasysh që shtrirja e aktivitetit të antimafisë italiane është territori i Republikës Italisë, atëherë i ka detyruar bosët e grupeve kriminale shqiptare që ta spostojnë aktivitetin e tyre. Edhe drejt tregjeve më të fuqishme, si që është Gjermania, Britania, Franca apo Spanja, ja tregje guxha të mëdha dhe të pasura, por dhe të shmangin Italin për shkak, sepse nëse antimafia të qepet nga mrapa, e ke shumë të vështirë
në mon sot, nesër, dikur, ata do vinë do të trokasin të dera dhe ajo është një strukturë që të ndjek gjithandej. Ajo që tha zoti Kraja që shqiptarët bëjnë drogë në Dubai, në fakt nuk e bëjnë. Unë besoj që ajo perceptua keq nga media, shqiptarët nuk trafikojnë drogë në Dubai. E drejtojnë trafikun prej andej? Trafiku, ose bosët kërësor të grupeve të narkotrafikut që ndrojnë në Dubai, pra së pari që ndrojnë për të qenë të sigurt për të mos u kapur, dhe një nga faktet që ata janë në Dubai, pra një nga shkaqet, është pikërisht dhe antimafia italiane, dhe për këtë do t'jap disa element pak më vonë, dhe pra basisht të lloj këtë gjë, dhe po, me Italinë nga sa kemi përmendur bashkë, meqense kjo çështje e ekstradimit, vetëm një rast është arritur që të ekstradohet në Itali apo jo, nga Dubai. Pra bosët tanë dhe grupeve tona janë të vendosur në Dubai së pari për të siguruar paprekshmëri, për të siguruar siguri për vete dhe familjet e tyre, sepse aty nuk godasin dot as kundështarët. Së treti, për ta drejtuar aktivitetin që aty, por gjithmonë parën dhe pa kryer probleme, para në sy të agjencive lokale, sepse ligji në Emiratet Bashkuara është tepër i rrept për këto raste, dhe fundit është janë vendosur aty, sepse Dubai është një parajs fiskale dhe penale për ta, dhe ata janë të paprekshëm. Dhe vinte pyetja që sa po bëre. Pra, tek të pa ekstradushme. Deri tani, kam provuar të gjitha vendet e Europës dhe më gjerë, që të bëjnë ekstradime nga Dubai. Dhe nuk e ka dalë. Nuk e ka dalë as kush, përfshirë Shtetet Bashkuara të Amerikës. I vetëmi shtet që ka mundë të bëjë një ekstradim, deri tani, është antimafia italiane, pra Italia, dhe ka bërë ekstradimi njëri nga bosë të koronës, në falë të kamorës napoletane, Rafaelo. A ishte i vetëmi i ekstraduar deri tani. Por ndërkohë, për llogari të atij operacioni të famshëm, nëse kujtoni, që u quajt kompania Belo ose karteli i parë shqiptar. Një operacion ndërkombëtar i cili të cilin e parapriu antimafia e Firenzës në Itali. Por ishte një operacion që mori një hapësirë më të madhe sepse u përfshin disa shtete të Europës, madje edhe shtetet e Amerikës Latine. Për llogaritë të këtij operacioni, u mor Europoli vetë, u përfshin në këtë operacion të madh, dhe ky operacion kishte si synim të godiste, ose më saktë kishte identifikuar 12 organizata kriminale shqiptare, të cilat kooperonin me njëra tjetrën, të cilat kishin një furnitor të vetëm në Amerikën Latine, dhe ato ishin të shpërndarë në disa vendet bashkimit Europian, aktiviteti tyre, por origjina e tyre ishte Shqipëria. Gjatë këti operacioni, pati ekstradime dhe nga Republika Shqipëris, pra u arrestuan njerëz dhe në Shqipëri, si mbas të dhënave që u dhanë në atko nga antimafia italiane, drejtuesi këti i kësaj strukture që shtrejë në tre kontinente, ishte Gramoz Recepi, cili ndodhi në momentin e operacionit i arrestuar në burgun Latacunga të Ekuadorit. Personi dytë i rëndësishëm i këti grupi ishte Eldi Dizdari, i cili në kohën që bërë operacioni ndodhi në Emiratet Bashkuara dhe undalua në Emiratet Bashkuara për llogaritë e antimafjes italiane, dhe pastaj pati ndalime disa shtetet tjera të Europës. Sot kjo operacion është finalizuar me vendim gjykate, pra në maj të këti viti ka patur vendim gjykate, Gramoz Recepi është dënuar me 20 vjetë, po aji nuk është më në burg, është i lirë, nga vjetori i vitit kaluar ai është liruar, në 15 janar është paraqitur për herë të fundit, është liruar me kusht, para autoriteteve ekuadoriane, 15 janar të këtij viti dhe nga 15 janari nuk ka asnjë informacion për të. Jo më larg se dije në mediat ekuadoriane ka qenë një shkrim goxha i zgjeruar me titullin bosi që drejton trafikun e kokainës nga burgu, por në fakt Gramozi s'është më në burg. Nuk dihet më adresa e tij, sepse ai është një person në kërkim dhe është kërkuar për ekstradim nga 6 vendet e Europës. Dhe me dënimin e fundit që ka marrë Itali prej 20 vjetësh, ai ka qenë në burg në Itali, është arratis nga burgu në Itali, ka qenë për trafik kokaine në Itali, është dënuar me 20 vjet, aktualisht është në kërkim, dyshohet që të jetë në Amerikën Latine, sigurisht një nga vendet që është i vështirë ekstradimi atje, përfshirë Venezuelën dhe Kolumbinë, por nga Kolumbia bën ekstradime, Venezuela është jashtëzakonisht e vështirë të bën. Dhe personazhi tjetër, që quhet si numri 2 në këtë histori, ishte Eldi Dizdari. Eldi Dizdari u ndalua në Emiratet e Bashkuara, gjatë kësaj kohe në Itali vazhdoi procesi dhe akuzat ndaj Eldi Dizdarit për përfshirjen e tij për trafik të lëndëve narkotike u rrëzuan.
Pra, ai, për Eli Dizari nuk ka dënim në Itali. Hetimi në adresë të tij është pushuar, sepse studio ligjori që mbronte Eli Dizarin arriti të provojë që Eli Dizari nuk ka kryer asnjë vepër penale për të cilën e akuzon antimafia italiane në territorin e Italisë. Pra, ata thonë që është bërë, po kjo nuk është bërë në Itali. Dhe për këtë gjë, antimafia italiane dhe gjykata italiane bëri që akuza në Eli Dizarit të shuhen dhe procesi në adresë të tij të ndërpritet dhe aktualisht ai është i lirë për akuzat që ka nga Italia. Por çfarë ndodhi gjatë kohës që Eli Dizari ka qenë duke qëndruar në burg në Itali, në Dubai, në pritjet ekstradimit drejt Italisë, qelloi dhe koha e Covidit, ka patur një ngjarje tjetër në Emiratet Bashkuara, janë arrestuar 22 punonjës të burgut ku vuante dënim, ku vuante ose pse ku mbaj izoluar Eli Dizari. Më pas është arrestuar dhe drejtuesi i burgut për shkak të akuzave për korrupsion. Ata akuzohen se kanë ulur nivelin e sigurisë pasi janë korruptuar në një shumë që shkon diku tek 1 milion dollar, duke lejuar që Eli Dizari të shkonte ushqimi nga disa nga restorantet më të mira të Dubajit, pra të shkonte në qeli. Së dyti, të kishte takime me familjarë apo njerëz të afërm të tij shumë tepër se që lejohet, dhe për më tepër, kjo gjëndodhte gjatë masave anti-Covid, ku niveli sigurisë u rrit në gjithë botën, jo vetëm në Emiratet Bashkuara, që ishte shumë i fortë, dhe së treti, sepse ai kishte mundur që të fuste brenda burgut një telefon, i cili punonte me një program të kriptuar, ka qenë koha kur rrjeti Sky u ra dhe u zbërthye, dhe në atë moment u fut një rrjet i ri, një program i ri i kriptuar në trek, që përdore gjërësisht nga bota e krimit organizuar. Jo, ishte një program, nuk e kujtoj emrin tani, por ishte një program në fakt që e futi FBI Amerikane, dhe nuk e dinte askush që ja ishte e FBI-s, dhe për 6 muaj, ata arritën të zbulonin 200 organizata kriminale në mbi 30 vëndet ndryshme të botës, dhe u kapën që cekohet 35 ton kokain. Dhe nga informacioni që kishin marrë ata, u rezultohet që një pajisje e tillë ndodhej dhe brenda burgut në Dubai. Dhe FBI Amerikane njoftoi autoritetet e Emirateve Bashkuara dhe ato e quajtën si cënim të sigurisë dhe korruptim të autoriteteve tyre, prandaj arrestuan 22 persona, pra personelin e burgut, drejtuesin e burgut, dhe për këtë gjë u arrestua dhe prandaj ndodhet në burg Eli Dizari, sepse për akuzat e Italisë ai sot do të ishte i lirë, pra ndodhet në burg pikërisht. Pra në burg për tjetër çështje. Është për akuzën e korrupsionit. E korrupsionit, edhe e korrupsionit në burgun e Dubajit, bashme të është ndaluar dhe i vllaj, i cili, si mbas autoriteteve të Emiratet Bashkuara, është njeriu i cili ka kontaktuar me drejtuesit, me personelin e burgut, dhe është ai njeriu që ka futur pajisjen, që ka bërë pagesat. Akuza është, si mbas autoriteteve të Emiratet Bashkuara, që janë paguar 1 milion dollar. Thashë një herë, për kjo është një çështje që është në gjykim atje dhe unë nuk e di me saksisi ka shkuar, por di që janë dhënë dy masa mos gaboj dënimi, njëri që shkon 8 vjet dhe tjetri që shkon 4 vjet në lidhje me shtetat shqiptare. Dhe prandaj të vetmi shtetat shqiptar që janë sot arrestuar në Emiratet Bashkuara dhe këtë e shtjellova ka gjatë për të thënë që ende bashkëpunimi i spakut ton me struktura të tilla të luftës kundër krimit organizuar që shtrihen në kontinente ku vepron krimi organizuar shqiptar, është ende shumë larg asaj që kërkohet. Pra, ne kemi organizata kriminale që veprojnë në tre kontinente dhe kemi struktura që luftojnë krimin organizuar, të cilat ende nuk arrin dot ta përballojnë në territorin e Shqipërisë. Jo më ti përballojnë ato jashtë territorit të Shqipërisë, por më tepër ne sot kemi organizata kriminale kaq të fuqishme, të cilat nuk operojnë fare në Shqipëri. Fare, nuk kanë aktivitet fare në Shqipëri, përveç se kanë vendin e tyre të origjinës. Ato trafikun e bëjnë tjetër kund, parat i pastrojnë tjetër kund, pra në Shqipëri, ato kanë vetëm origjinën e tyre dhe ndonjë familjar që u ka mbetur, sepse në pjesën më të madhe i kanë tërhequr edhe familjarët nga Shqipëria. E kuptoj. Më tepër për të mos u ekspozuar, për të mos u bërë prej e kundërshtarëve të tyre. Presioneve, kërcënimeve, shantazheve e tjera. Ndërkohë, po të referohemi lajmeve të fundit ku janë edhe në strishat her pasere të ekranit të ABC. Policia spanjolle zbarkon në Elbasan. Çfarë ka detyruar
forcat operacionale të Spanjës për të ardhur në teren në Elbasan. Çfarë kërkohet në Elbasan? Në fakt, është një operacion i radhës i policive të vendeve bashkimore europiane në territorin e Shqipërisë. Dhe kjo dëshmon tashmë që sa porozimi bërë ne për policitë e vendeve bashkimore europiane. Dhe kjo njëkohësisht është dhe një tip parbashkëpunim, por edhe një tip parmosbesimi. Sa i ka detyruar, ne i pam sot, dhe nuk ishte një e dy oficerë, zakonisht ne jemi parë vëndet të bashkimit Europian, që qojnë një ose dy oficerë të cilët janë prezent gjatë kryrës së veprimeve në terren. Po nuk kemi parë një skuadër. Sot ne pam një skuadër të plot të gardës civile, spanjole, e cila po kryente një operacion në zemër të Shqipërisë, në qytetin Elbasanit. Është një pamje pa precedent. Thash, ne kemi parë gjithmonë polici italian, turq, amerikan, gjerman, francez, britanik, që asistojnë, që kanë informacionin ata dhe operacioni bëhet nga strukturat tona. Por që strukturat e një vendi të Bashkimit Evropian vinë ta bëjnë operacionin vetë në territorin e Shqipërisë, kjo ishte një pamje pa zakon. Numri i tyre ishte goxha i madh, mua më dukeshin se operacionet antikanabis që ata bëjnë nëpër zonat kodrinore apo në parqet kombëtare në Spanjë, ku shqiptarët i trafikojnë ose që kultivojnë kanabis, janë zhvendosur tashmë nga gadishlloj ballkanik, kanë shkuar në gadishun iberik. Operacioni i sotëm sigurisht është në vazhdim e një seri operacioneve, është një gjë që po në këtë studi kemi paralajmëruar, dhe jo sot, po para dy vitesh, që Shqipëria do vinte do të ndodhi një ditë në këtë situatë. Cila është kjo situatë? Që i ka detyruar policitë e vendeve bashkimit evropian të kryejnë veprime konkrete në territorin e Shqipërisë, të kryejnë veprime operacionale. Kryesisht kjo gjë ka ardhur për shkak të call center-a. Ishte një biznes i cili u lejua të takthente Shqipërinë në një bazë operacionale. Ishte një biznes që në fillim në Shqipëri e themeluan disa shtetas izraelit, të cilët kishin njëkohësisht edhe pra që kanë shtetësi izraelite po komësi nga ish republikat e Bashkimit Sovjetik, kryesisht Gjeorgjan, Armen, por me shtetësi izraelite, ata e themeluan në Shqipëri këtë lloj aktiviteti. Ky aktivitet i joshi goxha autoritetet tona në fillim, sepse punësoi një numër të jashtëzakonshëm, ka qenë një moment ku mendoi që aty mund të ishin punësuar deri 20.000 të rinj. Rrogat ishin shumë të larta se mesatarja në Shqipëri dhe u bë goxha joshse. Dhe unë, kur kam patur rastin të diskutoj me drejtues të rëndësishëm të vendit, u kam thënë që ky është një problem shumë i madh dhe që po bëhet do ta detyroj Shqipërinë të ndodhet në një situatë keqe, pa e menduar që do vinim në këtë pikë, pa nuk menduar që do shkonim kaq thellë, por përgjigjja që më ka ardhur ka qenë që kjo gjë po bëhet sepse ka krijuar shumë fronte pune dhe pagesat janë goxhat kënaqshme. Dhe shumë të rinj po punësoheshin aty. Pra, ndërsa bënin studimet paradite, mazite vazhdonin punonin për call center-at dhe rrogat aty shkonin nga Nuk konkretisht në Elbasan, është po këtë çështje bëhet fjalë për call center apo për ndonjë personazh që ka lidhje pronësi që Ky lloj aktiviteti kroi një problem tjetër. Ky inkriminoi bëri të një gjë siç ndodhi me kanabisin në vitet 2015-2016. Ky inkriminoi policinë. Sepse çdo call center që hapej në këtë formë, kishte nevojë për një numër të madh punëtorësh. Dhe policia informoi që në fillim se në X ambient është hapur një aktivitet në të cilin hynë dhe dalin shumë njerëz. Pra policia e dinte. Dhe më vonë policia filloi të marrë informacion mbi këtë gjë. Për të vazhduar aktivitetin normalisht, ky rrjet personash që hapën, dhe kishte shtetasu huaj goxha, që u përfshin në këtë aktivitet, filluan të pagonin policinë. Dhe një nga të ardhurat kryesore që financonte punonjësit e korruptuar të policisë, ka qenë, pra përveç lojrat fatit që gjithë saj kohën e këmë thënë një komandonte Ervis Martinaj, pjesa tjetër e të ardhurave për të korruptuar policinë dhe drejtuesit e policisë vinte për shkak të tyre call centrave ilegal, të cilët në Shqipëri nga që s'kishte dhe ligj, pra nuk ishin as të ligjshme, po as të paligjshme. Dhe vim në këtë fazë. Pra, në fillim erdhën gjermanët, pastaj erdhën amerikanët, pse? Se nëpërmjet tyre call centrave po mashtroheshin qytetarë të vendeve bashkimore europiane. Sepse call centrat që veprojnë nga Shqipëria, më pëlqejnë me termin thjesht call center, sepse ka lloj-lloje, duhet i ndajmë ata që merren me aktivitet me marketing, me programime, pikërisht këto lloj call centrash janë marrë me kanë luajtur rolin e agjentëve të bursës. Pra, agjentë investimi. Po, ata krijonin besim tek qytetarët që ato paratë e tyre ata do të investonin në bursë dhe të ardhurat dhe fitimi ishte goxha joshës dhe prandaj këta qytetarët vendeve bashkimore europiane ja u besonin të ardhurat e tyre
këtyre agjentëve të bursës online, të cilët punonin në një lagje të kryeqytetit, por në fakt figuronin sikur po punonin në Britani, sikur punonin në Danimark apo sikur punonin në Gjermani. Në fakt ata ishin vendosur në Shqipëri. Dhe në një moment të caktuar, kur drejtuesi i kësaj strukture arrinte një shumë, po aty kanë qenë shumë të jashtëzakonshme. Aty kanë shkuar 10 milionë euro. Dhe në moment ai hiqte fishat, e stakonte strukturën që ai kishte hapur dhe zhdukej bashkë me paratë që kishte përfituar, duke i lëmë bosh llogaritë qytetarëve europian. Në rastin konkret, ne kemi të operacionin sotëm. Operacioni sotëm është një operacion mirë filtazi i organizuar nga policia spanjolle, e cila ka arritur të identifikoj saktësisht nga është, ose ku është objekti, nga ku janë mashtruar qytetarë spanjoll, të cilët kanë humbur shifra të jashtëzakonshme parash, bëhet fjalë për shifra që i kalojnë disa milion euro. Po mirë, tani se nuk është hera e parë që ndodh kjo punë me call centrat në Shqipëri, nisur nga operacioni që ka zhvilluar policia. Shumat nuk i kthehen më mbrapsht qytetarëve të Bashkimit Evropian. Kjo është e kuptueshme. Tani kemi arrestimin apo gjykimin në përseancat vetëm të operatorëve, flas për pjesën e a goditet realisht hallka dhe kush janë personat përgjegjës në gjithë këtë histori? Goditja e parë, sepse ndonjëherë duket sikur janë vetëm të rinj operatorët, ata që e bëjnë thjesht për pasur një pak. Jo, nuk janë operatorë, operatorët janë punëtorët, s'kan lidhje fare. Operatorët janë më të pafashëm gjithë këtë histori. Kanë gjetur një vend pune, pra nuk është objekti i këtyre lloj operacioneve punonjësit. Janë drejtuesit. Dhe ata i kanë identifikuar qartë si struktura kriminale. Dhe prandaj po i sulmojnë, dhe prandaj po vinë në Shqipëri vetë që t'i godasin këtu. Kur drejtori i përgjithshëm e mrua Gledis Nano, pati për herë të parë një goditje ndaj këtyre strukturave. Por zgjati shumë pak, rreth një muaj dhe pastaj u pushua. Ndërhyrja ishte shumë e fortë, implikimi i njerëzve që ishin përfshirë aty ishte shumë i rëndësishëm. Kishte personazhe të botës krimit, kishte biznesmen, kishte politikanë të rëndësishëm, kishte funksionar të rëndësishëm shtetëror, të përfshirë në këtë biznes. Dhe prandaj policia u vu në, prandaj thash në fillim e korruptuan policinë, kur erdhi Gledis Nano, pati një muaj sulm, u goditën disa i fshehen aktivitetin e tyre, disa i stakuan dhe u munduan t'i largonin nga këtu, por pjesa tjetër vazhdoi të funksionoj. Por çfarë bën? Vendosën fillimisht që të mos pranojnë ose të mos komunikojnë me qytetarë që janë nga Gjermania, nga Anglia, nga Zvicra. Me idenë që autoritetet gjermane erdhën në Shqipëri dhe po i luftonin Shqipëri. Pra, ata filluan të lokalizonin kush do të ishte target grupi qytetarëve që ata do të mashtronin. Në rastin konkret, policia spanjolle ose Guardia Civil e Spanjës e ka operacion të vetin. Ajo ka ardhur në Shqipëri, ka sjell informacionin që ajo ka arritur të mbledhi. Sigurisht që ata nuk kanë patur shumë besim të autoritetet tona, edhe pse ne i kemi bashkëpunuar në mënyrë perfekte me ta. Në operacionin e sotëm ka qenë agent të krimit ekonomik të drejtorisë përgjithshme policisë shtetit, përveç policisë spanjolle, dhe kanë qenë skuadrat e ndërhyrë shpejt apo të patrullës përgjithshme të policisë së Elbasanit. Policia e Elbasanit nuk është përfshirë në këtë histori, përveç se ka mbështetur një operacion të Guardit Civil dhe të krimit ekonomik të kryeqytetit. Ndërkohë, prokuroria lokale e Elbasanit ka lëshuar një autorizim, sepse të hysh në biznes atë jashtë në banesë dikujt, duhet një autorizim nga prokuroria. Pra prokuroria e Elbasanit ka lejuar autorizimin, pra ka dhënë autorizim që të bastiset biznesi ku kanë hyrë autoritetet spanjolle. Dhe ne e pam fare qartë që ata ishin të pajisur me kamera, me celular, duke fotografuar, duke filmuar. Sigurisht që ata nuk ne i kanë dhënë të gjitha të dhënat ne. Sigurisht që ata kanë dhënë të dhënat që ne do t'i marrim vesh në vijim. Po kanë dhënë emër që mund të dalin në dritë ndoshta. Patjetër, ata kanë goditur një objekt që është i vendosur në Mosgaboj në katin e 3 të qendrës të tregtare Dardanët në Elbasan. Sigurisht që ata nuk kanë ardhur kot aty. Ne ende nuk kemi të dhëna nëse ata kanë ndaluar, kanë shoqëruar, kanë sekuestruar serverat, sepse ata prandaj kanë ardhur aty që të marrin serverat. Dhe ata kanë ardhur ta bëjnë vetë gjë, sepse ata kërkojnë para mbrapsht, jo thjesht të godasin persona që kanë bërë mashtrimin. Po ata kanë ardhur aty. Nuk bëjnë konferenca për shtyp për bërë ditur rezultatet e operacioneve përgjithsisht. Do të ketë një konferencë, besoj që do të ketë një informacion për median, sepse prandaj kishte prezencë të medias aty, edhe për të dhënë rezultatet e operacionit, por edhe për të dhënë një mesazh ndaj tentativave të tjera kriminale për të mashtruar qytetarët e Bashkimit Evropian nga territori i Shqipërisë. Tash këto lloj
call centrash, janë të vendosura në Shqipëri, por akauntat që ata përdorin nuk janë të Republikës Shqipërisë. Pra, ata vërtet janë të vendosur fizikisht në Shqipëri, por veprojnë sikur janë në Britani, sikur janë në vendet baltike, sikur janë në vendet skandinave, sikur janë të vendosura në vendet Bashkimit Evropian. Pra, jo sikur operojnë në Shqipëri. Dhe prandaj policitë e vendeve të Bashkimit Evropian janë të detyruar të vinë këtu. E ka bërë policia gjermane, e kanë bërë britanikët, Scotland Yardi, e ka bërë policia italiane, e kanë bërë dhe amerikanët, kur janë mashtruar qytetar amerikan, dhe ky është francezët po ashtu, dhe ky është rasti tipik kur kemi detyruar dhe spanjollët të vinë ta bëjnë vetë operacionin këtu. Fakti që ata kanë ardhur vetë do thotë që ata kanë informacion shumë të saktë, shumë të plot. Sigurisht që krimit ekonomik shqiptar ata do t'i kenë dhënë informacion sepse bashkë me krimin ekonomik është organizuar kjo gjë dhe ne do të marrim vesh në vijim çfarë rezultati kanë patur, a ka patur as ka patur rrjedhje dekonspirim, kjo është një gjë tjetër, unë besoj jemi shumë shpejt, s'mund ta themi këtë gjë, por fakti që operacioni ishte i përbashkët dhe policia lokale nuk u njoftua, por thjesht ju kërkuan mbështetje pa i thënë ku do shkonin. Dëshmon që spanjollët e morën vetë përsi për këtë gjë. Kjo tani duket nga një anë pozitive që Shqipëria tashmë është një territor ku krimi organizuar nuk është më i sigurt se mund të sulmohet direkt në policitë e vendit bashkimit evropian, por nga ana tjetër është një element problematik që dëshmon që policia shqiptare tashmë nuk është më një partner aq besueshëm sa ti besohen operacione të tilla. Sa ti besohen operacione të tilla, sepse nëse policia shqiptare do tentojë të godasë një organizatë kriminale shqiptare, e cila ka krijuar shumë probleme në Republikën e Shqipërisë, dhe është vendosur në territor spanjoll, jam i bindur që autoritetet spanjolle nuk do ta lejojnë policinë shqiptare të kryej operacionin atje. Por do t'i kërkojnë materialin, do t'i kërkojnë informacionin, do t'i kërkojnë provat, dosjet e plota dhe do ta bëjnë ata. Pra do ta bëjnë spanjollët, nuk do ta bëjnë shqiptar. Këtë që kemi bërë ne është me të vërtetë, domethënë, thash do ta shikojmë në dy këndvështrime. Edhe në faktin që tashmë krimi organizuar nuk është më i sigurt në Shqipëri, sepse mund goditet direkt nga policitë e vendit bashkimit evropian, por nga krau tjetër që ne nuk kemi partnerë aq i besueshëm, stat na besohen operacionet e tilla ti krojmë vet. Thjesht me monitorim të huaj. Jo. Ata vinë vet dhe e kryejnë operacionin territor shqiptar. E kuptoj. Tani, dhe duat në dalem pak të diçka që e cekë mërë në fundi që kemi qënë në këtë studio bashkë. Spartak Durmishi, një emigrant shqiptar i cilë akuzove për përdhunim në Greqi, u arratis nga kufit e shtetit grek në Shqipëri, ndërkohë homologu grek i kërkoj ministrit të brëndshëm zotit Quçi me njëherë për lokalizimin dhe arestimin e ti dhe si që ndodhi më pas që bashkë kemi cekur për pjesën e procedurave se si është vijuar për deportimin e ti dhe në momente që është dorëzuar autoriteteve greke. Çfarë kemi të re në gjithë historinë? Unë në fakt jo më kot e përmenda këtë si rast dhe ngrita si shqetësim. Më tepër se sa kush është personazhi, gjë që është një çështje drejtësisë, do ta zgjidhë drejtësia, nuk marr përsipër asnjë gjë aty, nuk e vë dorën zjarr për asgjë. Për çfarë akuzash janë ngritur ndaj Spartak Durmishit, çfarë konkretisht ka bërë ai, kjo është një tjetër gjë. Ajo që për mua ishte alarmante dhe unë gjej rastin dhe njëherë të bithirje edhe avokatit poplit që ka qëndruar larg nga kjo histori, një shtetas shqiptar, i cili është paraqitur policisë shqiptare, është deportuar në shkelje të plot të ligjit dhe të kushtetutës të kodit penal të Shqipërisë dhe të legjislacionit në Shqipëri dhe të kushtetutës së Shqipërisë. Është një rast flagrant, unë nuk mbaj mend një rast të dytë, ne kemi deportuar shtetas të huaj, që i kërkoheshim terrorizëm, duke përfshirë pjesëtarët e Al-Qaedës. Por ne nuk kemi lejuar, nuk kemi lejuar, dhe në asnjë rast nuk kemi nxjerrë shtetas shqiptar në këtë farfeje. Sepse është një precedent shumë i rrezikshëm. Dhe avokati i popullit nuk mund të qëndrojë jashtë kësaj historie. Tjetër, Agjencia për monitorimin e policisë nuk duhet të qëndrojë jashtë kësaj historie. Prokuroria nuk duhet të qëndrojë jashtë kësaj historie. Personat që e bën këtë gjë nuk mund të dalin pa u lagur nga kjo histori. Precedenti është i tmerrshëm, nuk është i rrezikshëm, është i tmerrshëm. Çfarë ka ndodhur? Spartak Durmishi, një person i cili kërkoi nga policia greke, sepse akuzoi për dy raste të përdhunimit në Greqi. Ka ikur nga Greqia, ka ikur legalisht me taksi nga Athina, ka ardhur në Kakavi e ka kaluar
legalisht. Pra, po të ishte në kërkim, e kishin ndaluar greket, ka vullos, pasaportat ishte vullos nga policia kufirit e Greqisë. Ka hyrë në teritorin e Shqipërisë. Është i rregullt. Përpjesë në hyrje dalje. Ka hyrë rregullisht në Shqipëri. Është bërë zhurmë e madhe në Greqi për shkak të këtyre rasteve, jo më larg se para se tu lexova një rast tjetër. Athina është një qytet shumë i madh dhe Greqia ka këtë problemin. Athina ka diku te 5 milion banor, ka jashtëzakonisht klandestin që kanë ardhur nga çdo cepi i botës arabe, i Afrikës apo i Azis. Dhe Greqia është porta e parë bashkimit evropian ku ata përplasen. Dhe kjo ka ndikuar dhe në cënimin e rendjes sigurisë aty. Dhe zhurma e madhe që u bën Greqi për dy raste prodhunimi, bëri që autoritetet greke të kërkonin autoriteteve shqiptare ndalimin e këtij personi. Deri këtu është çdo gjë, okay. Pra që të kërkosh ndalimin e një shtetasi shqiptar i cili po, ka kryer. Po, ata ndërkohë autoritetet greke kishin dijenin që ky shtetas ka kaluar në Shqipëri. Sigurisht sepse kishte kaluar në homologut shqiptar. Po sigurisht sepse kishte kaluar nëpërmjet në mënyrë të rregullt në pikën e kalimit kufitar. Ata dinin shumë mirë që në datën 27 tetor Spartak Durmishi me pasaportën e vet, ai ishte fshehur. Ai kishte kaluar dhe kjo ishte përgjegjësia e tyre. Edhe kishin shpallur në kërkim në Athinë, edhe e lanë të largojnë nga territori grek. E lanë sa i siku nga mali. Ai ka ikur ose nga kufiri gjerë. Po sepse ata nuk e kanë shpallur kërkim kombëtar për. Ai nuk ka qenë në kërkim kombëtar nga autoritetet greke, ndryshe ata nuk do ta lejonin që ai të kalonte nga dogana. Ai mund të kalonte nga kufiri i gjelbër, se kufit e Shqipërisë janë poroz. Frontex-i prandaj është këtu, sepse në Shqipëri hyn çdo ditë me dhjetra dhe me qindra klandestin, që shkelin territorin e Shqipërisë për të shkuar në Bashkimin Evropian. Tani në rastin konkret, Spartak Durmishi ka hyrë në territorin e Shqipërisë. Autoritetet greke ja kërkojnë autoriteteve shqiptare. Po nuk ja kërkojnë rrugë ligjore, e kërkojnë duke luar edhe personalisht, duke folur me drejtues të lartë të autoriteteve në Shqipëri. Dhe çfarë ndodh? Pra shkela ka nisur që nga autoritetet greke. Çfarë ndodh? Autoritetet greke nuk kanë sjell asnjë urdhër arresti, asnjë dosje, asnjë vendim gjyqësor, asnjë urdhër të prokurorisë greke për Spartak Durmishin. Atëherë, policia shqiptare shkon në banesën e prindërve e nënës të Spartak Durmishit. Për të arrestuar, nuk e gjen aty. Spartak Durmishi vjet ndihni të kësaj gjëje në orën mos gaboj diku rreth orës 22:30 të datës 30 tetor, në mbrëmje ka qenë ditë e diel dhe ka folur me vllajën e vet, nuk mund të shkonte në shtëpinë e vllajt se kishte frikë mos i arrestonin dhe vllajt dhe i thot, "Rem kërkoj grekët, si t'ja bëj që të flas me policinë shqiptare." Në lagjen e tyre, jetonte shefi i krimeve i komisariatit të Vlorës. Dhe duke patur njohje se ai ishte në lagje, e kanë njoftuar personalisht atë. Ai ka shkuar dhe e ka takuar tek gjykata në Vlorë, është me kamera aty. Dhe Spartak Durmishi nuk është arrestuar si sot policia e shtetit. Shefi i krimit e ka vajtur e ka kontaktuar, i ka thënë që nuk mund të ekstradosh det Greqisë pa të ardhur dosja, pa u gjykuar, siç është procedura. Pa. Dhe në këto kushte, Spartak Durmishi, në mirëbesim, ka hipur në makinën personale të shefit krimeve dhe ka shkuar në drejtorinë e policisë Vlorë. Në drejtorinë e policisë Vlorë e ka takuar drejtori i policisë Vlorës, të cilët po ashtu e kanë garantuar që ai nuk do të çohet në drejtim Greqisë pa ardhur dokumentacioni plot dhe pa u nënshtruar të gjitha procedurat ligjore, siç është në raste të tilla. Ndërkohë Spartak Durmishi u ka kërkuar me insistim, mos më çoni në Greqi, sepse do të më vrasin, do të më torturojnë, do të më rrahin, ja kërkoj me insistim. Më dënoni sa të doni në Shqipëri, por mos më çoni në Greqi. Dhe po më akuzojnë për gjëra si pretendimi i këtij, që si ka bërë grabitje dhe ai pranon që ka bërë grabitje. Dhe çfarë ka ndodhur? Çfarë ka ndodhur? Ne kemi çuar Spartak Durmishin atje. Ai ka vajtur në Greqi në mesnatën e ka kaluar kufirin, në mesnatën e datës 30 tetor. E kanë çuar në një burg të Athinës. Po. Për 3 ditë e kanë rrahur dhe kanë torturuar. Mua më kanë telefonuar të dënuar të tjerë që ndodhen atë burg dhe më kanë bërë me dije që për çfarë po ndodh me këtë person, dhe jo më larg se dje më ka kontaktuar vet Spartak Durmishi nga burgu i Athinës. Dhe më ka treguar të gjithë historinë. Pra, në telefonatën që unë kam patur me të, ai më ka bërë me dije që është dorëzuar në mirëbesim, e i kanë thënë që do të çojmë në Tiranë, e kanë hipur në furgon në drejtorinë e policisë Vlorë dhe i kanë thënë do shkosh në Tiranë dhe kur kanë ardhur në Levan, ku ndahet rruga për Gjirokastër, po. Furgoni është kthyer për Gjirokastër dhe ai u ka thënë ka qenë me pranga.
A ju ka thonë, ore, ka rrugë të re për Tiranë, se rruga për Tiranë nuk kalon këtej. Dhe ta i kanë thënë, do të qojmë vetëm të bëjmë një verifikim në KKV kur ke hyrë dhe do të qojmë prapë në Tiranë. E kanë quar në KKV dhe këtu është me tërshja. Pasaportën e kanë patur policët. Dhe Spartak Durmishi është kaluar në territorin grek me pasaportën që një polic, i policisë shtetit, ka shkuar dhe ka vullosur, si kur a i po të kalonte me dëshirë në territorin grek, e ka futur në tokën e ndërmjetve midis Shqipërisë dhe Greqisë dhe ja u ka dorëzuar policëve grek të prangosur një qytetar që pasaporta e tij është vullosur nga oficerët e kufirit të Shqipërisë. Ndërkohë ai ishte me pranga. Është një rast i paprecedenti, pa shembull. Pra, zyrtarisht, sot e kësaj dite, kjo gjë rezulton sikur Spartak Durmishi ka hyrë vetë në Greqi. Ka hyrë vetë. Pasaporta e tij është vullosur nga oficerët e kufirit të Shqipërisë. Çmenduri. U është dorëzuar grekëve me pranga. Grekët e kanë vullosur prap pasaportën e tij. E kanë hipur në furgon dhe e kanë çuar drejt dhe në Athinë. Përse këto janë shkelje të dyja palëve? Po nuk është shkelje. Çiko, greku mbase për grekun nuk është shkelje se greku thotë ti ma ke sjell vet. Ai ka ardhur vetë. Por a nuk kanë procedura këto momenti po, sigurisht, mo, kjo që kanë bërë ata, shiko, kjo që kanë bërë policia e shtetit, policia e Vlorës, thoshte, kemi ekstraduar, kë ka ekstraduar? Mbi çbazë ligjore ka ekstraduar? Mbi çfarë procedurash e ka ekstraduar? Çfarë deklarimesh i ka marrë këtij personi? Cila studio ligjore, cili avokat është vënë në dieni për këtë studio ligjore? Çfarë mbrojtje ligjore ka gëzuar Spartak Durmishi? Çfarë vendimi të cilës gjykatë ka policia e Vlorës që ka çuar Spartak Durmishin dhe ka dorëzuar autoriteteve greke. Kushdo qoftë ai, patjetër le dënohet me burgim për jetësim ti bën çfarë duan. Por jo në shkelje të këtyre procedurave, sepse nuk ka një vendim gjyqësor për atë. Vet Spartaku kur ka telefonuar, çfarë ka thënë telefon? Pse ai mendon se ja kanë bërë këtë gjë autoritetet po, greke po edhe këto shqiptar? Shiko, nuk më intereson fare, nuk më intereson fare pjesa e Spartakut. Më intereson kjo që kanë bërë autoritetet tona. Është një precedent shumë i rrezikshëm. Mor nuk ekstradim nuk është, se s'ka si vendim gjyqësor. Deportim, si mund deportosh një shtetas shqiptar? Është shtetas shqiptare, ai s'ka pasaportë greke. Ti mund deportosh një shtetas grek, jo një shtetas shqiptar. Të cilin ti i cili vjen të dorëzohet në mirëbesi, ti i vë prangat, i merr pasaportën në xhep, shkon në kufi e vulos pasaportën dhe i thoi grekut ja ku e ke, merre bëj çfarë duash. Ku është parë kjo gjë? Prandaj avokati i popullit duhet verë atje ta ndjekë të gjithë praktikën që ka ndjekur policia e Vlorës në këtë rast. Policia e Kufirit në këtë rast, sepse është një precedent shumë i rrezikshëm. Nuk mundet në këtë vend kemi dorëzuar qytetar turqë për interesa politike. Po janë qytetar turqë ata. Edhe pse kemi shkelur konventat ndërkombëtare, konventat e Bashkimit Evropian që ne i kemi firmosur vet. Por ne mund dorëzojmë shtetasit tan. Kushdo qofshin ata. Pa ju nënshtruar një gjykimi, pa ju nënshtruar një vendimi gjyqësor. Ne nuk mundet sot me këtë logjikë që ka bërë policia e Vlorës, kushdo ai që ka firmosur atje, ka firmosur proces verbalet e marrës deklarimeve dhe të largimit nga territori i Shqipërisë Spartak Durmishit, do të mbaj përgjegjësi. Me këtë praktikë në çdo cep të Shqipërisë, policia jo mund të kapi, të vër prangat të çoj në kufi, ta vulosi dhe pasaportën dhe të dorëzoj policisë. Meqense është tjetër version dhe është tjetër muhabet ajo se çfarë ka deklaruar vetë Spartaku ndoshta në telefonatë që ka zhvilluar me ty. Ti si gazetar, si Artan Hoxha, pse mendon që shteti shqiptar e ka bërë këtë lloj gjë? Policia flas, autoritetet edhe ata që janë përfshirë, po çfarë? Për të bërë figurë të mirë tek autoritetet greke që ne për kaq orë mund të kapim një person që ju së pari ti e nisë atë që theti të parën, po e lë në fund. Sepse nga ajo janë nisur. Por së pari ka treguar një mungesë totale profesionalizmi, integriteti, një ignorancë në njohjen e ligjit. Janë treguar inferior nga një vendi më të madh si është Greqia. Dhe ana tjetër, kanë dashur të krijojnë një impakt pozitiv tek homologët grek, që ja ju sapo na njoftuat, ne bëm operacionin, ne kapëm dhe ja usollëm. Zotëri, ka një praktikë ligjore, ka ligj në këtë vend. Një shtet, a shetë qëfar bëjnë Emiratet Bashkuara. Ne i qojmë dosjet në përmjet Interpolit dhe a i nuk ta ekstradon. Nuk ta ekstradon. Ndërkohë, ti ke i shtetas shqiptar, nuk është i dënuar, nuk ka dënim në Greqi. Orë nuk ka ikur nga mali në teritori grek. Ka ikur nga kufiri, ka vullosur pasaportën, ka hyrë në Shqipëri. Orë, kush është vendimi që ka ardhë nga Greqia?
Si është e mundur? Si mund t'i bëhet kjo një shtetë? Sepse mua më tepër se rasti këtij, jo që kjo është më rand, më shqetëson precedenti. Ky është një precedent shumë i rrezikshëm. Sepse në këtë formë, çdo kryeministër i një vendi tjetër, më të madh se Shqipëria, mund të marrë kryeministrin e Shqipërisë ose çdo ministri i brendshëm i vendit të Bashkimit Evropian mund të marrë ministrin e brendshëm të Shqipërisë dhe këta të dorëzojnë duke shkelur ligjet e Shqipërisë, një shtetas shqiptar është çmenduri. Është çmenduri kjo që kanë bërë. Është një precedent jashtëzakonisht rrezikshëm. Po heq pjesën që vet personi fjalë më tha që e kanë trajtuar në mënyrë jashtëzakonisht çnjerëzore sepse Greqia e kanë çuar edhe për prodhim, dihet shqiptarët vetëm në 3 ditët e fundit kemi gjetur 3 kufoma shqiptarësh në për Greqi. Dhe nuk kam parë as në një ekip special të prokurorisë, edhe as policisë ton, të verti kërkoi llogari autoriteteve greke që të ketë një hetim special dhe një hetim të përshpejtuar për këto raste. Jan 3 shqiptarë të vdekur atje. Ndërkohë ne e marrim një shqiptar vetëm me një telefonat, edhe e çojmë pako postale, dorëzojmë ata, i vulosim dhe pasaportën, sikur ka ikur vet ai. Jo sikur e kemi dorëzuar me pranga, po sikur ai ka hyrë vet në territor grek. Dhe ndërkohë nuk kemi patur asnjë lloj vendimi. Vet ky thash unë nuk marr përsipër se çfarë ka bërë ai atje. Ai sikur ka hyrë vet jo ose përderisa ne shitëm po po zhvulos pak shikoj në momentin që vulosëm e lokalizuam të person dhe pastaj e dorëzuam autoritetit në momentin pavarësisht çfarë na kanë gënjur ne se na kanë gënjur policia jonë. Në momentin që kalon kufirin me pasaportë vulosur dëshmon që ti ke kaluar vullnetarisht. Pra ai nuk është çuar edhe pse ka qenë me pranga, nuk ka shkuar vullnetarisht në Greqi. Është çuar në shkeljet ligjit. Në bisedën që unë pata, ai sigurisht më vuri ndjenjë për gjithë të që sa po thash, edhe çka ka ndodhur, përveç se unë mundova që të bëj verifikim dhe arrita të mbledh goxha informacion mbi itinerarin, se më dukej pa besueshme. Vërtet më dukej pa besueshme që ne mund t'i bënim këtë gjë një qytetari shqiptar. Më dukej pa besueshme. Dhe çfarë ndodhi? Ne kemi vrasë me pagesë në Greqi që janë në burg dhe s'po i marrim dot. Janë burë në Greqi, janë të dënuar atje, dhe ne nuk po na i sjellin këtu. Dhe në rastin konkret, vetë ky Spartak Gjulmishi, pavarësisht akuzave që ka për prodhim, në një nga rastet që ka bërë bujë në median greke, ai thotë që unë kam shkuar ta grabis dhe pranoi akuzën e grabitjes. Por thash, kjo është një alibi e tij. Kjo çështje leti ngelet autoritetet greke, për ta hetuar edhe për ta hetojnë. Por tashmë, ata që e kanë dorëzuar, nëse i ndodh gjë në burg, ti personi, duhet të mbajmë përgjegjësi. Duhet të mbajmë përgjegjësi sepse ka shkuar atje dhe ne i dim çfarë janë burgjet greke. Janë burgjet më, domethënë me kushtet më çnjerëzore në gjithë Bashkimin Evropian. Kjo është një gjë tashmë e ditur botërisht. Kështu që të paranalohet dhe të zbardhet ky rast, unë gjej edhe një herë mundësinë t'i bëj apel avokatës popullit, t'i bëj apel për ta hetuar këtë rast, i bëj apel agjensisë së mbikëqyrjes policore për të hetuar këtë rast dhe prokurorisë për ta hetuar prokurorisë Vlorës për ta hetuar këtë rast. Nëse ka akuza të tjera që i kalojnë kompetencat të prokurorisë Vlorës, ta hetoj spaku. Kjo është një precedent jashtëzakonisht i rëndë. E kuptoj. Artan Hoxha, unë falenderoj shumë që ishe me mua në studio. Për gjithë bisedën, detajet, informacionet e historive që i cekëm bashkë edhe kam përshtypjen se asnjëherë nuk është mjaftueshëm programi ABC Live në dispozicion për bisedat aq më pak kur kemi tillë material fatkeqësisht në realitetin shqiptar për diskutuar sa i përket kronikës zez, po besoj do kemi mundësi në ditën e vijim. Shikon, për fat keq këto janë gjëra të aktualitetit, nuk do doja që të ishte kaq pjellor sa ç'është. Pjellor po e quaj në sensin negativ, po për fat keq vazhdon të ngelet i tillë. Dhe për sa kohë që ne jemi shpesh në ekran, do thotë që gjërat nuk shkojnë aq mirë. Faleminderit. Faleminderit. Dashurmish, përfundojmë ABC Live për ditën e sotme për bërë një përmbledhje të vogël se çfarë u diskutuar për gjatë ditë 3 orësh. Fillimisht ne patëm të ftuar në studio analistin Mentor Nazarkun lidhje me situatën e tensionuar në veri të Kosovës, më pas vijuan bisedën sa i takon ekonomisë, kryesisht e paketa e re fiskale me dy ekspertë ekonomisë, Azmi Stringa dhe Feriol Dozuni dhe së fundmi bisedën me gazetarin investigativ Artan Hoxha. Por për këto që u diskutuan për gjatë ditë 3 orësh dhe për çdo informacion të fundit, ju mjafton klikoni në faqen e abcnews.al. Ja te jeni të afishuar në ekran, ku mjafton një klik dhe mund të përditësojni me të rejat më të fundit. Ndërkohë nga studio, ju përshëndes, ju lë sërish takim ditën e nesër me në orë 11, deri atëherë ju uroj një ditë sa më të mbarë.